Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Bas moshës 65 vjeçare, një në 5 persona avuan nga kjo sëmundje, merrni këtë vitamin sa jeni në kohë. A e dini pasi të kaloni moshën 65 vjeçare, rreth një në 5 persona avuan nga një lloj problemi, siç është humbja e kujtesës. Me fjalë të tjera, në moshë të shtyrë, shumë prej tyre do të zhvillojë një shkallë të rënjes së kujtesës dhe të çmendurisë. Një nga sëmundjet më të njohura që lidhen me trurin është Alzheimeri, e cila karakterizohet nga humbja e funksioneve mendore që ndodhin nga humbja e neuroneve. Megjithse kjo sëmundje nuk ka ende shërim, besohet se shkaqet e zhvillimit të vonshëm të sëmundjes janë një kombinim i faktorëve gjenetik, mjedisor dhe të jetesës. Një nga këta faktorët rroqi shumë vëmendje nga studimet, të cilat zbuluan një lidhje të fortë nëpërmjet niveleve të hemocistinës dhe fillimit të sëmundjes. Për t'ju dhënë një ide, një në 6 raste me Alzheimer ka një sasi më të madhe të hemocistinës. Përveç Alzheimerit, ky aminoacid gjithashtu ka qenë i lidhur me rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Meqense prodhimi i hemocistinës është një nga shkaktarët e një procesi që ndodh si pasojë e dietës sonë, ushqimi është mënyra më e mirë për ta mbajtur nivele të balancuara. Për të reduktuar nivelin e këtij aminoacidi, trupi ynë ka nevojë për 3 vitamina: folatin ose acidin folik, vitaminën B12 dhe vitaminën B6. Në përmbledhje, futja e ekuilibrave të folatit, vitaminës B6 dhe B12 janë shumë të rëndësishëm dhe mund t'jenë çelësi për zhvillimin e mundësive për zhvillimin e sëmundjeve të trurit në të ardhme. Është e rëndësishme që këto vitamina t'i përfshini në regjimin tuaj ushqimor në mënyrë që të përmirësoni shëndetin tuaj të memorjes dhe të mos keni probleme në të ardhmen si pasojë e këtyre sëmundjeve. Të gjithve na ndodh që në momentet të caktuara të kemi haruar vendin ku kemi vendosur gjërat tona personale. Kjo lloj arrese është më se normale dhe prek të gjithë duke filluar nga të vegjlit deri te personat më të rritur në moshë. Por nëse vini re që keni her pas here harres dhe ndjeni konfuz dhe keni boshllëqe në kujtes, duhet të merrni situatën me seriozitet. Këto janë arsyet të cilat nuk duhet i neglizhoni, pasi mund të tregojnë për probleme me kujtesën. Mungesa e vitaminës B12. Vitamina B12 është veçanërisht e rëndësishme pasi ndihmon qelizat tuaja nervore në mënyrë që ato të jenë të shëndetshme dhe të ndihmojnë në prodhimin e ADN-s, por gjithashtu edhe të ARN-s. Nivelet e ulta të vitaminës B12 në organizëm sjellin edhe pasoja të rënda në shëndetin tuaj, siç mund të jetë lodhja, probleme me frymëmarrjen, diare, nervozizëm, mpirje, ndjesie e shpimit si me gjilpër dhe humbje të kujtesës. Goditja cerebrale. Goditja cerebrale ka një impakt të menjëhershëm në sistemin nervor qendror. Dëmet e shkaktuara nga kjo goditje ose iktus çojnë në probleme me kujtesën, që mund të bëhen më të rënda me kalimin e kohës. Apnet e gjumit. Apne e gjumit është një çrregullim serioz i gjumit, i cili shkaktohet prej bllokimit të frymëmarrjes gjatë tij, duke ekspozuar organizmin nga një gjendje të mungesës e vazhdueshme të oksigjenit. Bllokimet e frymëmarrjes mund të zgjasin nga 30 ose më shumë sekonda dhe mund të zgjasin deri në disa minuta. Sipas mjekëve, apnet e gjumit mund të krijojnë humbje të përkohshme të genit dhe kështu do të keni probleme me frymëmarrjen tuaj. Apnet e gjumit janë një nga faktorët kryesor që në të ardhmen mund të zhvilloni probleme me kujtesën. Depresioni dhe ankthi. Sipas studimeve të cilave po i referohemi, tregojnë se ankthi dhe depresioni dëmtojnë aftësinë e trurit për të ruajtur kujtimet tona afatgjata. Dikush që është në depresion është në përgjithësi i pavëmendshëm, i paaftë për të kujtuar në mënyrë kronologjike dhe kështu do të humbasin ngjarjet. Burimet të tjera të humbjes së kujtesës janë infeksionet, dëmtime të kokës, tumore në tru, abuzime me substancat jo të lejuara dhe probleme të tjera.
Gjithashtu edhe përdorimi medikamenteve të ndryshme mund të shkaktojë humbje të kujtesës. Sipas Agjencisë Amerikane të Ushqimit dhe Medikamenteve, FDA, përdorimi i ilaçeve të caktuara ka efekte anësore në organizëm, duke filluar nga të përzierat dhe diarreja, deri te marramendja, depresioni dhe humbja e kujtesës. Në këto ilaçe mund të përmendim të gjitha ato të grupit të ilaçeve që ulin yndyrën e gjak. Prandaj është shumë e rëndësishme që të mbani veten tuaj larg nga përdorimi këtyre ilaçeve dhe të keni një dietë të balancuar ushqimore, pasi është mënyra e vetme dhe më e shëndetshme për të përmirësuar gjendjen tuaj shëndetësore. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja të bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Kujtesa është lozonjare dhe luan me ne. Falësaj, ruaj me momente të çmuara të fëmijëris, ama nga ana tjetër, nuk arrime që të gjejmë çelësat e celularit, ndonëse mund t'i kemi fare pranë. Të dhëna thonë se ka disa lloje të kujtesës dhe trurit dhe këtë duhet të tregojmë kujdes. Psikologët kanë arritur të klasifikojnë mënyrat se si harron njeriu, ndërsa biologët po studiojnë mekanizmin e niveleve qelizore të harresës dhe të kujtesës. Sipas tyre, harresa është normale dhe thelbësore për funksionin e trurit. Nëse jeni treguar të vëmendshëm ndaj humbjes afatshkurtër të kujtesës, do të kuptoni që, për shembull, e keni gjetur veten në një dhomë kur nuk mbani mend se si keni përfunduar aty. Ekspertët thonë se në rrethanat të tyre, faji është i derës, e cila shërben si kufiri një ngjarje dhe nisjen e një tjetre. Vetë akti të kapërcyerit pragun me kalim të ndërmjetëm të derës e bën trurin të kuptojë që skena ka ndryshuar dhe duhet të hapë vendet për kujtime të reja. Kështu shkakton probleme afatshkurtra të kujtesës. Aktivitetet që fshi në kujtesën. Mos u habisni, ka aktivitetet të cilat shkaktojnë humbje të përgjithshme të kujtesës ose mjegullim të trurit. Marrëdhëniet intime për shembull shkaktojnë probleme me kujtesën që zgjasin edhe disa orë. Një gjë e tillë i kalon shkencëtarët gojë hapur dhe nuk arrin akoma të kuptojnë pse ndodh një amnezi e tillë. Truri është i programuar që shpesh të harrojë. Sado që të përpiqeni të ruani fort kujtimin nga fëmijëria, shumë arsye mund të zhduken dhe mund të mbetet vetëm shija. Njeriu mund të mbajë mend grimca fëmijërie, por çdo kujtim përpara moshës 3 ose 4 vjeçare zhduket. Kjo arrest ndodhë si pasoj e disa mekanizmave që aktivizohen në vitet e para të jetës, ndërkohë që truri është akoma në zhvillim. Lëndimet në tru mund të shkaktojnë harresa. Njeriu mund të harrojë disa kujtime për shkak të ndonjë lëndimi të kokës. Kujtimet harrohen lehtë nëse njeriu lëndohet në kokë, sepse kujtimet nuk janë depozituar në tru. Ky i fundit më pas nuk di ç'të bëjë më dhe kujtimet do të ngelen pezull. Ky përmjekët është një nga rastet më të çuditshme të amnezisë. Rastet e tjera të frikshme pas një lëndimi të kokës kanë të bëjnë me shkatrimin e aftësisë së trurit për të kujtuar kujtime të reja. Prandaj tregoni të kujdesshëm dhe mos e mbingarkoni trurin tuaj me efekte ose me dëme të ndryshme. Humbja e kujtesës po bëhet gjithmonë e më shumë problem dhe kështu po bëhet mjaft i dukshëm te njerëzit e moshës së tretë. Por për të përmirësuar atë, mjaftojnë në disa strategji të veçanta. Mos ndoshta keni filluar të keni probleme me kujtesën. Mos u shqetësoni, është normale. Të gjithë me herët avon kemi një problem me kujtesën, por nga sot ndoshta gjërat mund të përmirësohen. Rekomandimet me të cilat do të informojmë nëpërmjet kësaj video nuk janë këshilla për të mos harruar gjërat më të rëndësishme, por më shumë janë këshilla për të përmirësuar kujtesën në nivele të përgjithshme. Bëni ushtrime aerobike. Mënyra e parë për të përmirësuar kujtesën konsiston në të bërjen e ushtrimeve aerobike, siç është noti, vrapi, biçikleta, ecja e të tjera. Pas ulëntimeve që janë bërë në fakt, duket se bërja këtyre aktiviteteve përmirëson jo vetëm kujtesën tonë. Vullnetarët që kanë marrë pjesë në këtë kërkim, të gjithë të rriturit të moshës 50 vjeçare, kanë përmirësuar performancën e tyre të kujtesës pas vetëm 6 javë sport, në saj të rritjes së fluksit të gjakut cerebral. Luani lojra për trurin. Ai njihni lojrat e trurit. Bëhet fjala për lojrat që trajtojnë në trurin,
shumë të dobishme për të përmirësuar kujtesën tonë. Ushtrojeni ato vazhdimisht. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tuaj.